Fundjava e shoqëruar edhe nga ditët me diell, është shfrytzuar nga qytetarët për të kaluar disa orë në zonën turistike të Shirokës, veçanërisht për ecje nga moshat e treta. Krahas bukurive natyrore, Shkodranet kërkojnë më shumë investime dhe mirëmbajtje në mënyrë që Shiroka, por edhe fshati Zogaj, të jenë të vizitueshëm në katër stinët e vitit. Për çdo ditë, ka 2 herë në ditë, probleme shëndetësore, është fiskultu. Knajtësi me shku deri në Shirokë, do shtë dhe i fije më lërkë. Shiroka ka nevoj për investime. Dhe vëthanë qyteti, më e ofrë Shiroka me Shkodrën, Liqeni, janë shumë faktor. Edhe është gjëna më smesh shfrytëzu. Dy herë, tri herë një hapë, si mas mundësisë. Vëndë i bukur, relaksohet një jo, mali, liqeni. Investimet djetë, më mojnë. Kanë bëjnë fije, po duhen ma shumë. Mirë majtja, pasërtia, edhe na, e notim, jo vetëm me shumë, po, po bashkija duhet me kudurë ma tepër. Për mua Shiroka ashtë edhe metet në çdo stinë. Aty gje qetësin, edhe këtë dashëmi për liçenin e Shkodrës, ma ka shtu ma shumë Lazgush Poradeci, vargjet e Lazgush Poradeci. Të është në dimet tanë që aty e kënajsi, është freski, është bukuri. Bërë shumë e bukur, po ka nevoj ato rrugët të shkonë Zogaj. Janë ka nevoj për të zgjanu, të është problem i bashkisë, që unë i bajthire bashkisë që ta mirë mbaj këtë, sepse është zonë e frekuentushme dhe është nevojshme. Jo një herë në vjetë, po dy herë për të nërba. Për shumë të është sezonin që duhet, se zbanë e punu. Krahas investimeve, qytetarët apelojnë drejt pushtetit vendor që të vijojë mirëmbajtjen e nisur disa vite më parë, siç është pastrimi i brigjeve të liçenit, i cili sërish është mbushur nga ferrat dhe papastërtia. Shiroka është kthyer në një qendër të rëndësishme, argëtimi, kulture dhe turizmi, duke nxitur aktivitetin e liçenit dhe rreth tij, si dhe është ringjallur historinë e traditat e zonës.